Belak, ky o president o protestues. Mezi e prisnim sot daljen e ish presidentit Meta në një lidhje të drejt për drejt gazetarët, tham me që president nuk është më, që çdo të ketë për të thënë, i buzqeshur, i lezetshëm. Veshur si që ka hije një ish presidenti, Meta doli dhe nxori kartën e LSI-s, e puthi dhe tregoi sa krenari ishte që kishte krijuar një parti të tillë, edhe pse leadershipin rrëfeu se nuk ka ndërmend ta marrë më. Pasi tregoi se ishte shumë i lumtur që negociatat me BE-n u hapën dhe merit për këtë kishte vetëm ai në 2006-ën, Likja doli aty ku donte të dilte. Ai e riftoi atë që e quan Populli i 2 Marsit, me demek të gjithë militantët ku janë, ku nuk janë, të rinisur protestat. Shumë i indignuar se gjërat nuk janë aty ku duhet të jenë. Ky ish kryetar shteti ishte shumë i zgënjur nga shteti që kishte udhëhequr për 5 vjet. Nuk di njeriu si të veproj me këtë babaxhan burr, po të mos jetë president, bëhet direkt protestues. I është fiksuar që referendumi është i domosdoshëm, edhe pse referendumi mund të bëhet me votë lirë dhe papatur nevojë për protesta, siç doli pak më vonë. Likja e kishte me shumë bezdi faktin që do vonohej në trafik tani se nuk kishte kusht t'i hapte më rrugën, duke qenë se do jetë pa eskortën e presidentit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.